Alo? Agro? Gjente janë Staffa nga Fish and Albania. Kom thuaj. Ju marë sepse produkti juaj është i shkëlqyer. Qorapet? Po, po. Qorapet. Duan porosisim 100 mijë copë. Po, 100 mijë, ha? Shumë mirë, shumë mirë. Po ja u kaloj numrin tuaj prokurimeve. Uroj të kemi një bashkëpunim sa më të gjatë. Gjithashtu, ditën e mirë. Dhe në Porto Kale moj të njohë unë ty. Vjen një qast kur ju duhet të investoni në rritjen e biznesit tuaj. Union Bank vjen me paketën e re të biznesit të vogël e të mesëm me kredi nga 30.000 deri në 400.000 euro. Union Bank, banka që tua.